Unë isha, mos gabosha, ndodhja në Francë, edhe më kishin qu live-in, ku ai po, ishte live me një person tjetër që unë mbi pak a shumë gjak me ta, një raper të ri, Sevin, edhe gjithë Se personat. ky është nga Anglia, apo rrin në Angli ky djali, Po, apo? ky jeton në Angli, po. Edhe ai siç ishte vetë aty më përshëndeti, ke parasysh se normal është e kam lidhje gjakut. Edhe shumë persona bro ma kishin pas çu videon, e ke parasysh? Po, që ta po i bëjnë qoshin, live, po, po, fut këtë. baballeshin, edhe unë i komentova thjesht për respekt. Edhe botë tipin e menefergistit, i ke parasysh që në fund funit ai me pas nerin, me pas mua aty se si unë s'ka për të pas, e kupton, po i shkujta thjesht një mesazh sepse një gjë bro, kjo është e vërtetë se këtu në Shqipëri funksionon nëse s'ke njoftësi, nëse nuk ke lek, nëse nuk ke mik, e ke parasysh, janë shumë talente që për shembull edhe rob të mirë, është gjynamës me e pas. Një mundësi e miton edhe kafsha, jo njeriu. S'po, fjalë, Dytën bro. fajso vetën, kupton? Dytën varet se si e përdor, ama një mundësi e meritojnë gjithë, o, bisha, kupton? Edhe ky po mbotë tipin, edhe i dhash vetëm një koment, edhe kjo është e vërtetë edhe ja tham sepse ky jam muzdi me çfarë për telefonin, nuk jam tip si çoj.